نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. فلندريمت مادين زب، فلندريمت مد بلوت، أما فلندريمت مد سينكير كاشتو سيش مريتان مدشنية في فلندرول. وزد من تتلوت من أفال دنا مشيرو بادشين تيه مي مادي فالس. وزد من تتلوت من أوريانتون روغن دريد روغن دبليرس روغن دميرس بادشين ماتا جديو بزوب دا وريتون روغن دريد وكاكوش دليون كايو روغ. وزد من تتلوت من أفال مرسي نكت jetën, jetën tënde dhe jetën tjetër ti je më i madhi bujar. Dëshmojmë se nuk ka zot tjetër përveç teje, ti je krijuesi i qiellit dhe i tokës. Ti je i vetmi që me drejtë meriton adhurimin. O Zot i ynë, dërgoj salavatet dhe selamet më të mirë njëri profetit tonë dashur Muhamedit alayhi salatu wassalam. Thot i madhi Zot në Kur'anin famullar: ja eyyuhalladhina amanu كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. او ايوه كيني بسوار يو اشبر اوبليقيم اجريمي يو اسيش ايشت اوبليقيم اذا پر پوپوين چه ايشين پر پارا يوش كيو نمنور چه يو بتفتوني ده بچمرين پر ميتي اجريمي اما دي زد اثيري ما امرين اتي سيشش امري تي المؤمن. Pra Zoti është i pari besimtari gjithçka që është e vërtet. I thirrje edhe të gjithë besimtarët pra me këtë emër, siç ka edhe emrin e tij El-Mu'min. I shënoj në librin dhe në shkrimin e tij dhe i nderoj u drejtua me thirrje të drejtë për drejtë: ja eyyuhalladhina amanu. Drejt për drejtë i fol atyre të cilët mendojnë se janë besimtarë dhe kanë besim në zemrën e tyre. Kur deshit i tregoj pra agjërimin si detyrë, e kjo si detyrë padyshim është e vështirë, nuk është e lehtë, është prej dëshpyra, prej detyrave dhe prej obligimeve që vijnë tek obligimet që kanë vështirësi në kryerjen e tyre. I thirri me emrin më të veçantë besimtarëve dhe me cilësinë më fisnike të njerëzve të dikshëm, duke ngritur gradën të dashurve të tij: o ju që keni besuar Allahun, o ju që i keni dhënë besën Allahut xhaleshatu, mos se do ta besoni atë dhe vazhdoni akoma të jeni në fort në këtë besë që keni dhënë të madhe Zot Allahu xhaleshatu. Pastaj me butësinë e tij e shtoi sqarimin edhe më tepër në vazhdimin e ajetit dhe tha: e jama, disa ditë pra, janë disa ditë me numër mahduda, janë të numëruar asim ditë ato të cilat obligohen që juve të agjëroni për Allahun xhaleshanu. E më pas pastaj tha shehr, pra është muaj i Ramazanit, shehru Ramadan, muaj i Ramazanit ai i cili obligohet që të agjërohet nga juve o besimtar që juve besoni Allahun xhaleshanu. Allahu xhalle xhelaluhu e shtoi edhe më tepër sqarimin e tij në ajetet vijuese që flasin për agjërimin në surën El-Bekare, duke treguar edhe më shumë lehtësim se si doni madhi Zoti ja lehtësoi besimtarëve dhe tha: mbasi tregoi që ka një agjërim i cili duhet bëhet nga të gjithë ata që i thon vetes besimtar që besojnë Allahun edhe ditën e gjykimit. Mbasi tregoi se nga ky agjërim se njeriu mund mendojë se mund të jetë gjithë viti, tha janë vetëm disa ditë, dhe pastaj e përcaktoi edhe më qartë akoma se janë ditë të numëruara, madje ajo është muaj i Ramazanit, edhe prit një muaj Allahu
Do t'i
ndihmet më të mëdhaja. Pra, mirësitë e këtij muaji janë të mëdhaja. Mirësitë e këtij muaji janë të mëdhaja, ai është muaji I besimit ku njeriu karikon zemrën dhe shpirtin me besimin e tij. Ai është muaji I Kuranit ku njeriu mundohet që të lidhet me fjalën e Allahut xhelal xhelalu. Ai është muaji I bamirësisë ku njeriu nëse ja ka hap Zotit që të ketë pak mirësi mundohet që të ndaj prej saj aq sa I don zemra ose aq sa I ndjen shpirti për të afruar edhe më shumë tek Allahu xhelal xhelalu. Ai është muaji I kënaqësisë dhe të gjitha ata të cilët kanë agjëruar dhe janë falë në muajin e Ramazanit e kanë ndier kënaqësinë edhe kanë provu ëmbëlsinë e adhurimit të këtij muaji. Ai është muaji I faljes ku fitohet falja e Zotit pa kufi. Ai është muaji I vllazërimit ku njerëzit shtrojnë iftar edhe bëjnë vepra sociale dhe humane dhe afrojnë zemrat me njëri tjetrin. Ai është muaji I mikpritjes. Ai është muaji I pasurisë të pasurve dhe të varfërve. Në këtë muaj të madh hapen dyert e xhenetit pra dyert e parajsës. Në këtë muaj të madh mbyllen dyert e dënimit të Zotit pra dyert e xhenemit të ferrit. Në këtë muaj lidhen edhe burgosen shejtanët dhe djalët e mëdhej dhe dëvegjin. Gjithashtu në këtë muaj mbi zotëron qetësia dhe siguria, muaj në cilin zbret dhe vetë krye engjëlli Xhibril dhe engjëjt e Allahut xhelal xhelaluhu më shumë se në çdo kohë tjetër, pra pikërisht në muajin e Ramazanit. Prandaj, i dëruar vëlla dhe e dëruar motër muslimane, ta them me plot bindje dhe ta them me siguri të madhe, nëse ty ta mundson Allahu xhelal xhelaluhu që ta agjërosh këtë muaj, nëse I madhi Zot ta mundsoje para që ta jetosh këtë muaj, kjo është mirësi shumë e madhe. Por se nëse ta mundson që ta agjërosh ditët e tij dhe të shtosh adhurimin në drejtët edhe në ditët e tij, dije se kjo është shenjë se ty të don Allahu xhelal xhelaluhu. Ty pra të don Allahu xhelal xhelaluhu se këto mirësi kaq të mëdha nuk mund t'ia falë I madhi Zot atij që nuk e don. Por se kjo është shenjë e qartë që ata që agjërojnë I thahet dhe gjua edhe buza për hir të madhit Zot, Allahu xhelal xhelaluhu ato I don dhe janë prej dashurve të tij. Këtë mirësi e kanë pasur edhe ummetet edhe popujt përpara se të dërgohej Muhamedi alayhi salatu wassalam. Por sa të vëllezër të dashur vëllezër edhe motra, njerëzit devijuan në këtë mirësi të Allahut xhelal xhelaluhu dhe duke bërë logjika të panevojshme tham përderisa ne edhe agjërojmë si agjëruam në verë, po ashtu agjërojmë edhe në dimër. E njëjta gjë është ditë kjo ditë ajo, por se që t'ja recojmë pak njerëzve dhe e kalon këtë agjërim e bën vetëm në ditët e freskat të vjeshtës edhe dimër dhe tham që jemi në rregull me mallin Zot, sepse prej nesh kërkohet agjërimi dhe ai agjërim mund kryhet më lehtë në dimër ose në kohën në freskinë e vjeshtës. E duke humbur kështu një mirësi shumë të madhe, juve keni parë që agjërimi I Ramazanit zbret çdo ditë nga 10 ditë, sepse kalendari janor është 10 ditë më I vogël se sa kalendari dhjetor, duke I mundësuar kështu Ramazanit që të qarkullojë në të gjithë vitin e besimtarit, përjeton kënaqësinë dhe mirësinë e tij si ndihmë ashtu edhe në vjeshtë edhe në verë, edhe në pranverë, pra nëse ja mundson I madhe Zot më agjëru. Prandaj sot profeti alayhi salatu wassalam shumë qartë thotë, nëse do ta dini njerëzit mirësitë e këtij muaji të madh, do të dëshironin që I gjithë vitit ishte Ramazan. I gjithë vitit ishte Ramazan edhe vera edhe dimri e tij. Por sa Allahu xhelal xhelaluhu e lehtësoi dhe bëri vetëm një muaj, njerëzit u munduan me lehtësuar çon dimër, ndërsa ne e themi o Zot ynë, kurdo që qëlloi edhe në pikun e mbapës pra edhe në mesin e verës, neve të kemi dhënë besën ju Allah, e gjithçka që kërkohet prej nesh neve do ta bëjmë me përpikëmëri më të madhe sa të kemi mundësi që të jemi në rregull me ty o Zot ynë, sepse neve I themi vetes besimtar. E si mund të jetë besimtar ai i cili nuk agjëron Ramazanin duke qenë se ka mundësinë dhe sikur mos ishte obligimi, sikur mos ishte detyrimi, vetëm këto mirësi kaq të mëdha që I ka caktuar Allahu xhelal xhelaluhu për agjërimin e muajit Ramazanit, do të mjaftoheshin për një njerëz logjikshëm dhe që ka mend dhe kapacitetin e duhur të mendojë edhe të vendosë me vetveten e tij se duhet ta agjëroj këtë muaj, edhe duhet bëj sakrificë për mallin Zot se nuk jemi duke bërë asgjë, pra vetëm po përjetojmë të mirat që na I ka falë Allahu xhelal xhelaluhu. Vjen një burr nga Nejdi, salatu e selam, afrohet dhe I thot, ja Resul Allah, I dërgumi Allah, unë besova Allah, thash la ilahe
thonë dhe Allah është një dhe një vetëm, nuk kanë gjashë me të. Por se thotë, nuk ditëm, qëfar kërkonë Zotë një për meje, qëfar mund të bëjë unë diçka për të madhe në Zotë, e njofta si Zotë, edhe i plotë pushtetësi, edhe a i cili e pjetën, edhe e mërë jetën, edhe a i cili kontrolonë gjithë shka pra, a i është hynor dhe gjithë shka pjetën përveç ti është kryesë. Por se unë qëfar të bëjë për Zotën tim, du të bëjë diçka për të madhin, Allah mund të le gjeralu, qëfar kërkon Zotën im për meje? I thotë profeti alayhi salatu wassalam, thotë fal 5 namazet i ka obligu Allahu xhelle xhelalu. Thotë i dërgumi Allahu, këto 5 namazet që janë në çdo 24 orë në ditë natën time, thotë, a duhet diçka tjetër përveç tyre? Thotë jo, thotë nuk duhet asgjë tjetër përveç tyre, vetëm nëse ti don që të bësh diçka tepër vullnetarisht. I thotë profeti alayhi salatu wassalam, majëra muaj në Ramazanin. I thotë i dërguni Allahu, përveç muajit Ramazanit, një muaj nga 12 muaj, duhet, në kërkohet diçka tjetër përveç kësaj me bo. Thotë jo, thotë asnjë gjë tjetër, nëse ti dëshiron që të bësh diçka vullnetarisht me shtu atëherë, ke dhirë të hapur, por obligim në muaj Ramazanit është. I thotë i dërguni Allahu, po tjetër çfarë kërkon Allahu xhelle xhelalu prej meje? I thotë profeti alayhi salatu wassalam dhe i sqaron çështjet e zekatit. Fillojmë të sqarojmë për çështjet e zekatit, zekatin e pasurisë duhet ta japë besimtari pra. E mbas sqaron thotë, a kërkohet diçka tjetër përveç meje në këtë fushë edhe në këtë aspekt? I thotë asgjë tjetër vetëm nëse ti don që ta shtosh për veten tatë pra në formën vullnetare, në mënyrën vullnetare. Atëherë i thotë, ja Resulallah, wallahi, la e zidu ala dhalike, wa la ankus. Thot, wallahi, thot, e i dërgumi Allahot, asë nuk kam për të shtu, thot, edhe asë nuk kam për të paksu, asë gjëtje dhe përveç tyre që më theti, do të bëjë vetëm këto që më kërkohen. E profeti alayhi salatu wassalam, çfarë dha tha një fjalë të madhe, merreni sot, merreni sot si dhuratë, o vëllezër të nderuar, edhe kuptoni se sa i madh është Allahu xhaleshanu dhe çfarë mirësie ka kjo fjalë jonë e madhe. Thot efleha in sadaq. Wallahi thot, ka fituar ky person, do të fitojë nëse do ta mbajë fjalën, pra që as nuk do të shtojë as nuk do të paksojë. Bëni këto obligime që kërkon Allahu xhaleshanu prej jush, do të jeni në rregull me të madhin Zot me Allahun xhaleshanu, do të jeni të fituar si këtë jetë, si në jetën tjetër. Elus Allahu xhaleshanu që të na falë dhe na mëshirojë. Amin. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أجرimi është depozite garantuar për ditën e trishtimit dhe ditën e llogarisë. Dikush nga shokët e mi, nga vëllezërit e mi, para disa ditësh, para 2-3 ditësh ose 5 ditësh, u sprovu me një provë madhe pra dhe me një hallë të madhe me siklet madhe të fëmija e tim familje. Kur i shkova në spital për vizit me vizitu se ishte problem shumë i madhe, me të vërdet u bote fjalë që mundet fëmija e tim të ngjete sa ka për gjithë jetën, në imagjinoni qatë rishtimi. E të pyta dhe i thash pilova duke e lecua u dha i im thash, desh Allah u gjeleshan të dha i sprovë, por se elhamdulillah, sa thjesh pra të paskallon i sprovë, po elhamdulillah që neve të përkujto. Shive Zotit dashka që në rëmullun prapë këtë punë me ty pra dhe ti të gëzohesh pa po vetëm thirë sa me nashkuri qik neve dhe të kujtojmë që është i mamin Zotit lartë dhe ta falendurim për shdo mirësi më tha o vëllajim tha o bila për Zotin tha kur e mora vesh që fëmija im të kishe pësua të aksident të më të rëndit e gjithë pa më jam uërësu në sytë se isha lartë thot edhe ma thanë me telefon për Zotin thot nuk ka kujtu i hadit shumë i mam se kishim kodhë të qaj e unë nuk thesha të makinë rrugës tot, më kujtu dhe të atidhi, këmë të profesa se do vjetë ditën e gjykimit me njerion, më të begatun, me njerion që ka pa mirësi më shumë të tjetë, por se nuk ka qenë njeri besimtarë, nuk ka qenë njeri dhe voë që nuk ka bëmë mirë, e do t'i thua, futën i në gjenëm, vetëm një zhytje dhe cire një prapë një herë, vetëm një moment në gjenëm, e kur përjetoj e të mere dhe të trishtime të ati moment i prapë saj ditë të vështirë, atëherë do t'i thua ta ke pa në herë hajër, njëtë në ta ta ke pa në herë mirësi, thotë, valla, i thotë, nuk kam pas herë mirësi,
se njeriu përjeton një jetë ai I cili është besimtar nxjerr mësimet edhe nxjerr këshilla. Un po ju them juve se në ditën e madhe, në ditën e gjykimit, në ditën që trishtimi do të jetë shumë I madh, do të ketë aty dy gjëra që do të jenë prej ndërmjetësuesve edhe prej shpëtuesve më të mëdhenj në ditën e gjykimit pra këtë ditë madhe. Një prej tyre është agjërimi edhe një është Kurani. Agjërimi do të dalë përpara Allahut xhaleshanu do të futet midis Zotit edhe midis robit të tij. والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة